إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تندروار تبرانيشم نكت جامي نكت دت مارة تكسايابة نكت جمع في لمشت أفراندرهم اللهن ألارت مادريشم për begatit e tia të shumëta dhe të panumërta me të cilat ai vazhdimisht neve na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot që meriton adhurim veç Allahu Dhul Gjelal, i cili është një par i varë dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burrë, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri ditën e gjykimit. Sot para jush në këtë kohë që kemi në disponim, dëshiroj të paraqes disa sekuenca, disa pjesë nga jeta dhe biografia e njërit prej shokëve të pejgamberit ton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dëshiroj të paraqes para jush biografin e Musab ibn Umejrit radiallahu anhu. Dhe jo rastisht, sepse biografia e ti përputhet paka shumë me shumë biografi tona bashkohore, me biografit e shumë djemve dhe qunave të vendeve dhe shtëpijave tona. Musab ibn Umejri ishte një qun i ri, një djal i lastuar i familjes, ishte nga një familje e pasur, ishte njëri që djal që e gjithë Mekeja e dëshironte dhe kishte dëshirë të ketë mik apo të afërm të ti. Dhe mori vesh se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka filluar të thret njerëzit në monoteizëm, besim në Allahun një. Dhe shkoj e u takua me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në fillimin e thirrjes, atëherë kur thirrja bëhej fshehur azi në Mekë. Dhe mlidheshin musliman në shtëpinë e Arqam ibn Abi al-Arqam, dhe aty Muhammedi sallallahu alaihi wasallam mua mëson të fen. Shkoj Musab ibn Umejri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ndëgjoj me vëmendje porosit dhe mesajet e ti, depërtoj në zemrën e ti besimin në Allahu një dhe u bo musliman. Deklaroj shahadetin dhe u bo monoteist. Familja e ti, sidomos nana e vet, ishte e pasur dhe vazhdimisht e përkrahte atë në veprimet e tija, në dëfrimet e tija dhe argëtimet e tija. Andaj kur e mori vesh familja se ky u bë musliman, u hidhruan shumë
dhe tentuan ta ndryshon ai bindjen dhe qëndrimin e ti me lloj lloj metodash dhe mënyrash. Dëshiruan që ta largojnë ata nga Islami, duke i ofruar akoma ma shumë pasuri, duke e kërcnuar dhe friksuar. Mirë po, kështu është puna e besimit, siç u tha mbreti Herakli, mbreti më falni Negoshi, Negjashiu, muslimanve dhe atyre që kishin ardhë të spionojnë muslimanët, tha kështu është puna e besimit kur depërton në zemën e njeriu. Nuk ka raste të braktisjes së fesë ku njeriu e din fen dhe e pranon me vetë dëshirë dhe me bindje. Andaj edhe Musab ibn Umeri ishte i vendosur dhe i përgatitur të praktisë të gjitha avantazhet, të gjitha përparësitë që kishte në kohën e ignorancës dhe në kohën e idhujtarisë. E braktisi familjen, braktisi pasurinë, braktisi famën, braktisi shoqërinë, braktisi vajzat që i silleshin vërdall atij për shkak të bukurisë të veçantë që e kishte. Dhe mbeti besnik islamit. Dhe në grupin e parë që i nisi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur filluan të shtohen problemet muslimanëve dhe vendosi t'i dërgon në Etiopi sepse aty kishte një mbret të drejtë, mes tyre ishte edhe Musab ibn Umeri radiallahu anhu. Qëndruan një kohë muslimanët në Hijretin në Etiopi dhe pastaj kur doli lajmi se muslimanët kanë fituar të drejtën Mekë, dezinformat, u kthyen përsëri në Mekë dhe pan se vazhdojnë tortura ndaj muslimanëve dhe problemet që kishin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte orvatje të vazhdueshme të tejkalimit të bojkoteve dhe problemeve që i bëheshin në Mekë dhe kontaktonte edhe me fiset jashtë Mekës. E shfryzonte haxhin, edhe në kohën e idhujtarisë shkonin njerëzit edhe bënin haxhin me ritualet pagane të tyre, por e shfryzonte atë sezon të ardhjes së fisëve të ndryshme dhe u afronte atyre Islamin. Andaj vitin e 11 erdhën nga Medinja Jathribi një delegacion dhe u afroi Islamin. Dy prej tyre u bën musliman, u kthyn. Vitin e 12 sipas do thot fillimit të shpalljes erdhi delegacion tjetër më i madh. Dhe vitin e 3 ndodhi beslidhja e Akabës në Mina dhe 70 prej medinelive u bën musliman dhe kërkuan që të marrin me vete diken prej muslimanëve të mëhershëm të Mekës për t'u mësuar atyre fenë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para se të shpërngulej vetë në Medinë e zgjodhi Musab ibn Umerin ta qënë emisar, ta qënë të deleguarin e vetë personal, ta qënë si ambasadorin e ti personal në Medinë, që në Jathribin atëshëm të atregon atyre banorëve të Medinës Islamin. Pse e zgjodhi Musab ibn Umerin? Sepse ishte i paluhatshëm vendimet e tija, besimi kishte zanë rajnë thellë në zemën e ti, ishte i bugur nga pamja se lënë përshtypje pozitive që nga këpamja e parë, dhe gjithashtu ishte njëri që kishte marrë diturinë mjaftueshme dhe insistonte në përhapjen e kësaj diturie në mesin e njerëzve. Ishte i pari që u shpërngul nga Mekë në Medinë, Musab ibn Umeri. Dhe kur shkoi në Medinë, atje e bëri mik të afërt dhe shok të rrugës Esat ibn Zurara. Dhe këta dy bashkë nuk lanë shtëpi në Medinë pa e trokitur. Nuk lanë fis pa e ofruar Islamin. Esat ibn Zurara ishte i Medinës dhe ndihmonte Musab ibn Umerin që të njeh mentalitetin e fisëve dhe njerëzve në Medinë. Dhe tha, shkojmë te fisi Benu Abdul Eshhel, është një fis me peshë Medinë. Nëse arrim na t'i bëjmë ata musliman, kjo do ndikon shumë pozitivisht që edhe banorët tjerë të Medinës të bëhen musliman. Dhe erdhën nga fisi Benu Abdul Eshhel, Saad ibn Muadhi dhe Usejt ibn Hudejri, dy sahabe që pastaj në historinë islame kanë pasur një rol të rëndësishëm dhe kanë dhënë sakrificë të paparë më herët. Sa që e dini të gjithë,
Për Saad ibn Muadhin, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u dridh edhe froni e Allahut nga vdekja e Saad ibn Muadhit. Erdhën këta dy te Musab ibn Umeri edhe Esad ibn Zurara, tha, çka keni ardh ju, pse na shqetësoni me këto muhabetit e juaja? Pse na provokoni? Na lini rahat ne dhe adetet tona, ne dhe zakonet tona, ne dhe besnitnit dhe besimet e kota tona. I tha Musab ibn Umeri, nga dal o njeri, ulu dhe ndëgjo, atë që e ofrojmë na, nëse të pëlqen, e pranon, së pëlqen, e refuzon dhe vazhdo jetën si e ke jetuar edhe më herët. Ishte urtësia e Musab ibn Umeri, dhe u ulen ata, dhe filloi Musab ibn Umeri t'i flet mbi islamin, t'i flet mbi monoteizmin, t'i flet mbi rregullat e islamit, shtyllat e islamit dhe shtyllat e imanit dhe vlerat e mëdha morale që ne ka sjell kjo fe. Ata duke dëgjuar me vëmendje, me zemër bardhësi, me sinqeritet, fjalët e Musab ibn Umeri depërtuan në zemrën e tyre. Dhe u bë musliman Saad ibn Muadhi, dhe u bë musliman Usaid ibn Hudhairi, dhe ata u kthyen te fisit tyre dhe u thot fisit e tyre, çka mendoni ju nëse na bëhemi musliman dhe pranojmë porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? I thot fisi, po ju jeni të partë tonë, ju më mirë i gjykoni këto gjëra, nëse ju mendoni se kjo është më e dobishme për ne, atëherë na do të vazhdojmë atë që ju na sugjeroni. Dhe normalisht bëhet sebeb hyrja në islam e Saad ibn Muadhit dhe Usaid ibn Hudhairit, dhe pastaj i tërë fisi i tyre bëhen musliman dhe fillon që deporton islamin në përshtëpijat e banorëve të Medinës, sa që kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bën hijretin pas vitit 13 në Mekë, pas 13 viteve në Mekë dhe shpërngulët në Medinë, do thot ishte përgatitur tereni që shumica e banorëve të Medinës të jenë musliman. Kjo ishte kontribut i madh që e dha Musab ibn Umeri në deportimin e islamit. Andaj është një shembull i rëndësishëm që në fund të përmendim porositë dhe mesazhet që duhet t'i nxjerr nga ky tregim rinia jon e këtij vendit, e këtij popullit. Normalisht se kur u shpërngulën musliman nga Mekja në Medinë dhe u vendosën aty, i dhujtarët e Mekës e llogaritën këtë zhvendosjet muslimanëve si një rrezik potencial për ta zhduk i dhujtarin dhe për të marrë për masa më të gjëra për hapja e islamit. Andaj nisën ekspeditat luftës edhe ndodhi betejë e Bedrit. Në betejën e Bedrit mori pjesë edhe Musab ibn Umeri. Ishte në njërën anë Musab ibn Umeri, në anën e i dhujtarëve ishte vllau i tij. Edhe zihet rob në këtë betejë vllau i tij, edhe kërkon ndërmjetësimin e Musab ibn Umerit. Këtë rast tregon Musab ibn Umeri rëndësinë e lidhjes së besimit. Dhe tregoj se vëllazër, i kam ata që ndajnë besimin tim, dhe ti që lufton besimin e vërtet dhe të rëndësishëm dobishëm për ju dhe për gjithë njerëzimin, nuk e më vllaui. Dhe kalojnë këtë betejë muslimanët nga dhjimtar dhe fitimtar, pas së e betejë vend betejë e arshme, betejë e Uhudit, e cila betejë detalët e saja i keni lexu dhe i keni ndëgju, por në këtë betejë vritet Musab ibn Umeri radiallahu anhu, dhe të regojnë sahabet fundin e jetës e Musab ibn Umerit. Thotë vdishë Musab ibn Umeri dhe nuk ishte me vete asgjë tjetër përveç se një mantoje me të cilën tentuam të ambulojmë gjenazën, kufomën. I ambulonim kokën, i zbulojeshin këmbët. Kër ambulonim këmbët, i zbuloje koka. Atë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbulojeni kokën me manton e tij dhe mbulojeni këmbët me një bim prej bimve ithir që ishte i njohur atje në atë kohë, dhe në atë formë tha e futëm në varr. Shikoni çfarë pasurie la, çfarë famë la, çfarë publiciteti la, çfarë jetë të kançme la kur depërtoi besimin në zemrën e tij. Dhe shikoni se në çfarë fundi erdh. Dhe kush i llogarit gjërat në mënyrë materiale,
mendon se kjo është humbje dhe dështim. E llogarit këtë gabim prej ti. Mirë po ai, ndoshta e braktisi të mirat e kësaj bote, por fitoi shpërblimet e Allahut me jetë të këndshme që në varë, edhe nuk mos flasim për jetën pas vdekjes kur dalim gjithë para Allahut subhanahu wa taala. Andaj njëri prej sahabeve tha secili prej neve që u bë musliman për hir të Allahut subhanahu wa taala e fitoi shpërblimin e Allahut që në dunjë para se transferohet te Allahu në ahiret. Thot përveç Musab ibn Umerit, i cili u bë që herët musliman dhe kontribut shumë të madh për islamin, madje sakrifikoi edhe jetën, por ai nuk përjetoi asgjë për të mirat e dunjës si shpërblim, sepse atij ju deponuan dhe ju rezervua shpërblimi i plot në ahiret kur shkon te Allahu subhanahu wa taala. Shkurtimisht, kjo është tregimi i Musab ibn Umerit. Tregimi i cili duhet të jetë përballë secilit nga rinia jonë. Se ta kupton se jeta sot ka sfidat e veta, ka provokimet e veta, ka vështirësit e veta. Mirë po nëse nuk je i vendosur të rish ball këtyve sprovave, sfidave, provokimeve, atëherë ti nuk mund të jesh burr me peshë dhe rëndësinë shoqërinë tënde. E dyta, pasuria nuk është qëllimi final në jetë, sepse ai e kishte pasurinë, por nuk ishte i lumtur. E kishte famën, por nuk ishte i lumtur. Ishte njëri që gjithë e donin edhe gjithë dëshironin të jenin në rrethin e ti, por kjo nuk i solli ati lumturi. Kur depërtoi besimin në zemrën e ti, edhe pse qert e sulmonin, e akuzonin, e pengonin, ai përsëri ndihej i lumtur. Kështu është edhe imani kur depërton zemrën e rinjëson. Gjithashtu, shembull me rëndësi është që edhe nëse familjet kundërshton, edhe të familjet bojkoton, edhe të familjet kërcënon, ti të mbetesh i paluatshëm besimin tënd dhe të mundohesh që edhe ata t'i udhëzosh në udhëzimet e Islamit me fjalë të urta, me fjalë të buta, me këshilla të mira, me lutje të sinqerta, thjesht do thotë me dëshiru udhëzimin e tyre, sepse njeriu bamirës në prindër dhët është ai njeri i cili lufton me mish e me shpirt që të udhëzohen prindërit e tij, siç ishte rasti e Ebu Hurajrës radhiyallahu anhu me nanën e vet, që i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulullah, lutë Allahun që të udhëzohet nana ime, se nuk kam dëshirë të më të madhe se sa kjo." Edhe ashtu ndodhi, u lut pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i udhëzu nana, ju bë muslimane. Edhe na, të gjithë na duhet ta kemi prekupim dhe gajle dhe breng që të punojmë me familjet tona e ata të kuptojnë mirësitë e Islamit. E të depërtojnë në zemrat e tyre imani, e të shijojnë kënaqësinë e imanit, e të fillojnë të kënaqen me lumturinë e Islamit. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që i marim, është lëvizja e vazhdueshme, aktiviteti dhe angazhimi i vazhdueshëm i Musab ibn Umerit. Ishte i palodhur, u shpërngul në Abisini, parlamentoni udhëtimin e asaj kohe, sa është i vështirë, sa ka telashe, pengesa, mirë për hir të mësimeve të Islamit, ishte i gatshëm të lënë rahatin, komoditetin, u shpërngul në Abisini. U kthi përsëri në Mekë. Pastaj doli dhe mori përsipër një punë të madhe. Ajo është komunikon me një shoqëri idhujtare dhe t'i fton ata në Islam. Vetëm ai shkoi gjithë një qytet, e ftoi shtëpi për shtëpie, lagje për lagje, fis për fisi. Parashërohet pyetja: "Ku jemi na sot? Ku jemi na sot me këtë kontribut gjigant, madhështor që kanë bërë ata burra?" Na, nëse pretendojmë se ndjekim rrugën e atyre burrave, të mëdhej, gjigant, madhështor, nëse na pretendojmë se jemi pas ardhësit e atyre burrave që dhanë shembullin e paparë deri në atë kohë, se si duhet të ndryshon njeriu ka e mira dhe të bëhet shkak i ndryshimit të shoqërisë ku ai gjendet dhe jeton për ka e mira, atëherë na duhet vazhdojmë të japim të njëjtin angazhim, të bëjmë të njëjtin aktivitet, të japim të njëjtin kontribut për depërtimin e Islamit në shtëpia tona, në lagjet tona, mesin e fiseve tona. Fatkeqisht, shumë kush i prej nesh para pëlqen të jetë tifos, para pëlqen të jetë shikues i rrethanave, jo krijues i tyre. Kemi dëshirë që shikojmë lojat, a jo t'i bëjmë na vet ato loja. Andaj, kemi nevojë sidomos rinia,
e cila e njeh fen, e cila mëson fen, e cila e ka brenë këtë fe, duhet vazhdimisht pandal tjetë i angazhuar me aktivitetet e lojlojshme, të ndryshme, të begatshme, se si e si, kjo fe, kjo din, kjo islam, dhe përton në mendje dhe zemët e njerëzve. Na nuk kemi mekanizm tjetër me të cilin duhet të ftojmë njerëz në islam përveç se fjalëve të mira, urtësisë në komunikim me ta dhe këshillave të mira. Kështu neve na thon Allahu Dhulxhelal, nuk ka detyrim në fe. Thuaj erd e vërteta, kushdo të pranon, kushdo të refuzon, thot thirr në rrugën e Zotit tan me urtësi, me këshilla të mira dhe polemizon me ta në formën më të mirë. Kështu neve na thon Kur'ani që komunikimi jonë me shëqërinjët i vazhdueshëm, duke dhënë shembuj dhe duke krijuar modelin e mirë që do të ndjeket nga rinia jonë djemë dhe vajza tonë. Për ndryshe, çdo ignorim i kësaj detyre, çdo neglizhim karshi këtij obligimi dhe çdo lënje pasdore të kësaj përgjegjësie, pasojat do t'i vuajmë të gjithë na, nuk do të jetë e veçantë për dikën në mesin tonë. Gjithashtu, dolin shesh bereqeti i madh të sin ja dha Allahu Dhulxhelal Musab ibn Umerit dhe bazuar në urtësin e ti se shkoj dhe përzgjodhi kokat e Medinës dhe ata iftoj në islam dhe me udhëzimin e tyre udhëzu i tërë fisi dhe kështu që edhe thirë si musliman sot duhet tjetë vigjilen, duhet tjetë i urt, tjetë i menqur, tja dedikon thirin e ti atyre që janë që marrin, që fjale të tyre ndëgjohet, opinioni të tyre, ka ndikim në vendin dhe rrethin ku a jetën dhe gjindet. Pra këtë janë disa porosi dhe mësime, që mund t'i marrim nga tregimi i Musab ibn Umerit dhe shumë të tjera që ndoshta nuk arritat i përmledhje në këtë paraqitje të kësaj hutbe të gjumas para jush. Por, mbetet vazhdimisht, ajo që du t'a kemi parasysh, humul ledhine hedahumullah, ata janë burat që Allah i ka udhuar, febi hudahum nuk të di, andaj duhet të ndjekim udhëzimin e tyre dhe rrugën e tyre, dhe vazhdimisht mundohemi të jemi shembull i mirë për shoqërinë tona dhe të manifestojmë edhe praktikisht brengën dhe prekupimin tonë për udhëzimin e bijve dhe familjeve tona, sepse të gjithë jemi në një anije, nëse sillemi me ignorim, ose me neglizhim, nëse dëmtohet anija dhe zhytet e fundoset, e përmbytet të gjithë na, do të përmbytemi, askush për neve ndoshta nuk do të shpëton. Elusim Allahun në atë madhërishëm, që vazhdimisht në hejë dhe breqet njëtë tona, elusim Allahun në ebdit e dobishme dhe veprat mira, në ebdit në qëtet në fjarë dhe vepra, elusim Allahun të uzon popullin ton, 33 tona, elusim Allahun në ebdit gjdo të mirë në këtë botë, dhe të nashpërblen me gjenet, ditën kër dalin para Allahu Dhulxhelal, e kulu kauli hadha, u astaghfirullah li wa lakum, فاستغفروه إنه كان غفورا رحيما. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقموا الصلاة